Sipas kërkesës suaj, po sqaroj pak ushtrimin 5 në faqen 94 të fletës së punës së matematikës. Ushtrimin 5. Kërkesa e të cilit thotë: si do të ndryshoj shuma e dy numrave nëse A. Kufizës së parë i shtohet 2 presje 1, ndërsa kufizës së dytë i shtohet 3 presje 7. Si do të ndryshoj shuma e numrave pasi ne të kemi shtuar se cilës kufiz të parës 2 presje 1 dhe të dytës 3 presje 7? Atëherë me sa do ndryshoj kjo shumë? Unë dua të them që kjo shumë do të ndryshoj me shumën e kufizave e numrave që ushtuam kufizës së parë dhe kufizës së dytë. Ta vërtetojmë këtë. Atëherë unë thash që kjo do ndryshoj me 5 presje 8. Ja të marrim një shembull konkret që të bindeni dhe ju për këtë. Po marr shumën e dy numrave të thjeshtë natyror. 3 plus 1 varet 4. Si pas kërkesës, unë po i shtoj 2 presje 1 plus 2 presje 1. Dhe kufizës së dytë gjithashtu po i shtoj 3 presje 7. Të shikoj me sa do më ndryshoj kjo shumë. Kryej veprimet. 3 plus 2 presje 1 do të më japi 5 presje 1. Plus 1 plus 3 presje 7 do të më japi 4 presje 7 baraz. Atëherë kjo shuma më del 5 edhe 4, 9 presje 8. Tani të shikoj me sa më ka ndryshuar kjo shumë. Nga 4, ajo më ka shkuar 9 presje 8. Do të thotë, nëse unë bëj veprimin e kundërt, 9 presje 8 minus 4, gjej që ato më ka ndryshuar me 5 presje 8. Pra kështu, në këtë mënyrë, unë u vërtetova atë që u thash më si. Vazhdojmë me pikën B të ushtrimit 5. Pika B e ushtrimit 5. Kufizës së parë i shtojmë 5 presje 6. Kufizës së dytë i zbresim 4 presje 4. Me sa do ndryshoj kjo shumë? Atëherë, kjo shumë do të ndryshoj sa ndryshesa e këtyre dy numrave. 5 presje 6 minus 4 presje 4 do të thotë me 1 presje 2. Për ta vërtetuar këtë, ju mund të merrni përsëri një shembull. Marrim si mbledhor të parë 2 plus 6 baraz 8. Për të parë se si do ndryshoj kjo shumë, ne do bëjmë atë që kërkohet tek pika B, që do të thotë mbledhorit kufizës së parë i shtojmë 5 presje 6, kufizës së dytë i zbresim 4 presje 4, të shohim me sa do ndryshoj shumë. Nëse do kryeni veprimet, do gjeni që kufiza e parë do ndryshoj me 7 presje 6, pasi i shtojmë vlerën 6, heqim 4 presje 4, do bëj 1 presje 6, dhe kjo shumë do jetë e barabar tani me 9 presje 2. Dhe ju do krahasoni këtë shumë me shumën e parë për të gjetur me sa do ndryshoj ajo. Njësoj, ju do veproni edhe për kërkesën C. Thjesht dua t'u them që nëse kufizës së parë i zbresim 14 presje 7 dhe të dytës i zbresim 2 presje 56, shuma do të ndryshoj me shumën e këtyre dy kufizave. Bëni dhe provën njësoj siç veprova unë. Faleminderit.